Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk po arrin të marrë një vendim për fatin e gjyqtarit të Korçës Markelian Kuqo, i cili liroi nga burgu Gerd Gjeneralin, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje, që në 30 korrik të këtij viti, Inspektori i Lartë i Drejtësisë Artur Metani i ka kërkuar KLGJ-s shkarkimin nga detyra të gjyqtarit Kuqo, i cili akuzohet se ka liruar nga burgu një person me rrezikshmëri të lartë, bashkëpunëtor me Arben Grorin, në vrasjen e bujshme të Naim Zyberit në Itali. Në 17 shtator 2020, KLGJ caktoi datën 2 tetor për të zhvilluar seancën dëgjimore me gjyqtarin Kuqi për të marrë më pas një vendim. Seanca u shtypur në datën 14 tetor me kërkesë të gjyqtarit. Në mbledhjen e datës 14 tetor 2020, gjyqtari u paraqit në KLGJ, edhe pse zgjati rreth 3 orë, KLGJ nuk e përmbylli dot seancën dëgjimore, ndërsa vendosi shtyrjen e saj në datën 21 tetor 2020 dhe kjo seancë u shtypur në datën 5 nëntor. Në seancën e datës 5 nëntor 2020, gjyqtari Markelian Kuqo nuk u paraqit në KLGJ me pretendimin se bashkëshortja e tij dhe përfaqësuesja e tij ligjore dyshoheshin me simptoma të COVID-19. Në këto kushte KLGJ caktoi datën 12 nëntor 2020 për zhvillimin e seancës dëgjimore me gjyqtarin. Në seancën e 12 nëntorit, gjyqtari Kuqo nuk u paraqit sërish në KLGJ, por dërgoi një email duke njoftuar se ndodhej i karantinuar familjarisht pasi është vërtetuar prezenca e virusit COVID-19 në familje. Ndonse vet Kuqo nuk rezulton i infektuar. Për këtë arsye, KLGJ vendosi shtyrjen e seancës dëgjimore për në datën 26 nëntor.